Partia Demokratike akuzon socialistët për spastrimit të nënpunësve nga administrata publike në jug të vendit. Sekretari përgjithshëm i PD-s Arben Ristani tha se përmes një letre deputeti Koço Kokdhima ka kërkuar shkarkimin e punonjësve dhe krijimin e vendeve për militantët. Pasi mori gjithë zonë e jugut në nënzotrim me dekret posaçëm nga Edi Rama, puna e pare Koços ka qenë kalimin si të administratës, identifikimi çdo kuj që mund ketë biografi jo të mirë. Ja ku është shkresa që zyra e Kokdhimës ka shpërndar për gjithë institucionet ku i kërkohet me urgjencë të plotësohen formularët për çdo punonjës të administratës. Për demokratët ky është një akt skandaloz i shkatrimit të administratës, i konsiderimit të institucioneve publike si pronë të partisë. Konsideroheni prioritet, thot Urdhri Koçës, dhe për ata që kanë deri në 20 punonjës, ju lë një ditë afat kohë. Për ata që kanë nga 20 deri në 50 punonjës, 2 ditë afat. Për ata që kanë 50 deri në 100 punonjës, 3 ditë afat. Dhe për ata që kanë mbi 100 punonjës, 5 ditë afat. Nisur nga këto fakte, PD i kërkon prokurorisë të nisë me një hetimin, si dhe bën me dije se do të njoftojë edhe partnerët ndërkombëtare për këtë akt.